Back in Boy. Yes, Back in Boy, për të shkuar edhe në Danimarkë, për të takuar edhe me miqtë tanë që i gjejmë atje, për të na folur më shumë për të vend që kemi vendosur të vizitojmë, yes. Për të na treguar se si është jeta e përditshme aty. Është një zotëri cili ka lindur në Kosovë dhe ka shkuar në Danimarkë gjatë luftës. Okej. Okay. Famkeqe të Kosovës në moshën 11 vjeçare, ku përfundoi bachelorin dhe masterin në Universitetin e Aalborgut. Okej. Okay. Dhe masterin e ka si inxhinier i energjetikës. Asa bukur. Energjisë elektrike. Asa bukur. Një ndër ideatorët e një projekti shumë ambicioz për të cilin Danimarka është duke punuar, të quajtur ishulli i energjisë. Ishulli i energjisë, i cili konsiston në një ishull që do ndërtohet në detin e Veriut. Okej. Okay. Jo ishull shumë me tokë, më thënë tash. Bëjnë implantacione që do pluskojnë në det. Uh-huh. Okej. Okay? Të cilët do prodhojnë energji elektrike të pastër, të ripërtërishme, pra të cilat në sistemin e vet nuk konsumojnë absolutisht asgjë që i bën dëm ekosistemit. Ashtu. Uh-huh. Dhe me këtë sistem do të furnizojnë 10 milion shtëpi. Wow. Dhe ka një kost për 28 miliard eurosh. Wow. Dhe fitim kryesor, cilin ne kemi të ftuar sot në këtë mëngjes në këtë bisedë, është një ndër ideatorët e këtij lloji. Jo vetëm është pjesëtar i shumë projekteve të mëdha, gigante të energjetikës në Danimark, por ky është nga më kryesorët. Përshëndetje Fitim, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi dashur. Dgjoj, do të kishim pyetur si është koha andej, po duke marr parasysh Danimarkën, duhet të ketë filluar i ftohti tash. Po na shkoi një kuriozitet, a ka filluar të bjerë bora apo ju mbytën shirat? Si është koha andej në Danimark për momentin? Për momentin e me shiur. S'ka bora hala. S'ka filluar akoma të bora. Po përgjithsisht është vend i ftohtë apo jo, Filip? Përgjithsisht është vend shumë i ftoft, mm-hmm. Po është pak, më që ditë që shumë pak borë bje këtu, gjatë dimërit vishë shi ka shumë. Po keni shumë detë afur o burë dhe, nështë pra, ka të bëjë tjeti që ka shumë detë referatot. Vitim, je lërguar në moshën 11 vjeçare në drejtim të Danimarkës, në një kohë që sigurisht e mbaj mend të gjithë që nuk ka qenë fort e lehtë, sidomos për dhjetarët e Kosovës që shkuan andej. Për ty vetë, personalisht, si ka qenë momenti i parë i takimit me Danimarkën? Është ako një takim i çuditshëm në shumë mënyra se na jekëm për luftë, përshtotëm jetën, po erdhëm dikon ku fillot të pëjtë zerrës, së shka. Një shtetë ku nuk ditë të ku më komunikojsh ashtë shumë e vështirë, se dojnë të jeshtë jetim për goja një sen shumë e vështirë, e do të fillojnë pëjtë zerrës me gjithë shka. Po, ju kanë pritur mirë danezët, a janë një popull që i presin mirë ata që vinë nga jashtë? Për besën, kur kena ardhë, na janë ka shumë matë qeltë për matë një pritësër, për gjenë si kanë ardhë për luftës, mm-hmm. Po kohë në funit janë ty, s'ku qdo shtetë tjetë në Evropë, po bojnë ma shumë nacionalista në një mënyrë, për bojnë ma shumë. Po, Danian, politika populiste që po marrin gjithë botën për momentin, kështu që s'kemi që bëjmë asaj. Shuan që janë dhe njerëz të ftohtë dhe shumë serioz dhe jo shumë social me njëri tjetrin, a është e vërtet kjo? Këtë diku na shumë e vërtet. Kjo është te ta fitojmë besimin, e ku ta fitojmë besimin në shumë mënyra janë më besimtar se si jemi na shqiptarët. Ashtu ë? Pra janë selektiv. Pra atë moment kur ta fitosh besimin të ta, tani mos ka aty kur far barriere. Mm-hmm. Kam shoh që edhe qesat e shtëpis mi lajn pa lëk kasaveti, si asu interesant sanat. jam kurioze, ata e din ku i bie Shqipëria, Kosova, Shqiptaria ndoshta, e din nga jemi ne, ç'bëhet këtej në këtë zonë të Evropës. Jan kurioz, pyesin ndonjëherë? Po shpesh pyesin, po edhe janë popull që janë shumë informativ, që informacionit i marrën vetë. Shumë herë ku pyesin, kë ka dëgjera që i din më mirë sonë ndoshta, për Kosovë, për Shqipëri. Interesant, se në fakt e ndjejmë edhe në valën e fundit të turistëve që vinë, që edhe nga Danimarka ka goxha njerëz që i frekuentojnë territoret e Shqiptarisë anë mbanë. Fitim, ajo që ne na bën sigurisht përshtypje në CV-n tënd, në përshkrimin tënd është fakti që tashmë je një nga inxhinierët më të rëndësishëm, do thoja unë, për energjetikën në Danimarkë dhe ishulli i energjisë duket si një projekt ambicioz, ndërsa ne jemi akoma në ato fazat ku blejmë shesim energji nga një më shumë kjo e para sesa e dyta. Si ndjehet njeriu kur e gjen veten në skuadrat lidere të një shteti? Edhe duke marrë parasysh që ka ardhur, që është i ardhur në atë tokë atje. Po, siç
shumë mënyra e gjej veten shumë mirë, po kjo është detyra ime. Unë gjithmonë mundona që të jap ato që moj për të mbrojtur ambientin, për të mbrojtur për të, më thon, kultivu ambientin atë mënyrë që sa më mirë. Me ka prit foti që jam kanë një ndërat ideator të këtij projektit. Mirë, është super mirë. Dhe jemi kurioz nga ana tjetër, duke marrë parasysh dhe spunton edhe nga ky lloj projekti, diçka të cilën bota e diskuton sot lart e poshtë për konferenca, nëpër mbledhje të politikanëve, të liderëve global, çështjen e ambientalizmit dhe të mënyrës se si duhet jemi më të ndërgjegjshëm drejt konsumit të resurseve të natyrës. Danimarka vet, a është nga vendet lidere në këtë lloj direksioni? A janë nga vendet, a është një vend i cili kujdeset për natyrën? Po, për dy arsye. Një, që përbes beson që mënyra më mirë të mbrojtur të natyrës dhe ambientit është që të ikëm nga dekarbonizimi dhe të shkojmë në energjinë me energjinë dhe përduse. Edhe dytë është që Danimarka është edhe pionere në energjinë e erës. Ku kë ka qenë edhe plan strategjik i shtetë danes për fillimit të letav që të jetë një ndërë ma të mirë, e për energji tjerës, jo përsi jetojnë tu, së në të ashtë të lejtën s'ku mujtë me kërtribu kur gjënë, së në këmë linë të të shtatën, po, më thonë këto ka pasi plan strategjik që të jetë një ndër për jënërët. Tani morë ka shte shumë i vogël, kur gjatë tjetër nuk prodha përveç dijes, e dijen e ka një, që me thonë, një eksportim të vetmin. Po gjën më të mirë riprodhoka, kështu që kam në rregull. Por edhe në vend i vogël jemi. Po pra, nuk prodhojmë dije kaq shumë. Jam kurioze, ti në çfarë zone të Danimarkës jeton? Unë jetoj në afër Gjermanisë, një 100 kilometra me kufijen e Gjermanisë. Aty jetoj. Do të thotë bie dikun ka mesi i Danimarkës. Po, më merr mendja që natyrë ka pafund për të parë. Por me që ishim dhe të dijet, ma merë mundja që ka edhe muze shumë të bukur për të parë, apo jo? Po, Danimarka është shumë e njoftë për muze të vetat e për natyrën e vetë, është shtetë që vjen nga Bretria. Bretria ka kultivu, e ka punu shumë me muze e me kulturë që qindra vite. Nëse vim si turist në Danimark, çfarë do na sugjeroje që të mos linim pa parë? Kopenhageni tash, çdo qytet tjetër është ka ato senet e veta, muzeet e veta, kulturën e vete, që ato në sugjeroje mas pare të vizitoni. Ofër me e një qytet quhet Odense, ki muzeen e H.C. Andersen, shkrimtarit e njoftur danez, që një ndër më të njoftur botëror, edhe ajo muze e mirë. Përndryshe, rreth detit Veriut ki natyrën, që sugjerohet secilin që të merr të paktën një automjetin e të vozit anena. Nuk është shumë ftohtë, a? Jo, nuk është të ka shi shumë, nuk ka temperatura ekstreme këtu fare. Po gjatë verës bëhet plazh në Danimark? Gjatë verës bëhet plazh në Danimark, shfrytëzohet apo akoma është ftohtë dhe nuk mundesh? Ja, po plazh bëhet gjatë verës, por nuk është temperaturat në nivel Shqipërisë. Me thonë, tu këtë është të kënë ofër 25, të 30 gradë është shumë nxehtë. Ajo është nxehtë për ju aty? Për ata është panikë, do Po, po tani edhe dimri është shumë i butë në atë mënyrë që ti rallë herë ki një dimën që është minus 5-10 gradë. Okej. Pra që nga një ambient me kushte klimaterike të favorshme, po themi. Perfekt. Prandaj kur vinë ata danezët këtej nga ne fytim i heqin të gjitha që të marrin vitamin D, apo jo? A shumë problematikë, së në kam njëtë një problem, se tash njëri ku pa jetës shumë një vend tjetër, për ka problem tani, kur shkojë në Shqipëri, në Kosovë, më arë disa ditë që të ambientiona me ambientin atje. E se vapa madhe,
trunis pa funksionon mirë për disa ditë. E se do mos për inxhinierët është pjesë e rëndësishme e trupit. Fitim, do të përshëndesim i dashur dhe të urojmë shumë suksese në këtë projekt, por edhe në të gjitha projektet e tjera që unë jam i bindur që do të pasojnë pas këtij. Ishte kënaqësi që të kishim në këtë bisedë të shkurtër dhe informuese goxha për Danimarkën. Shihemi në kur të vim në Danimark o kur të vish ti në Shqipëri tani. Faleminderit shumë për ftesë, do shihem. Gjithë mirë, shumë suksese. Faleminderit. Largohemi nga fitimi. Me përshtypjet absolutisht më të bukura dhe të ndjer dhe me një të ndjer, me një vetë ndjer shumë të bukur kur shohim se si shqiptarët tani janë pjesë e gjërave kaq të rëndësishme. Të pozicioneve lider në të gjithë globin, në vend e lider. Në vend e lider, kjo që është një arritje besoj shumë e madhe dhe na bën të ndihemi krenar të lumtur. Me informacione? Po. Jo, për të shkuar për shtat kësaj, doja të thoja për këngën e radhës, No Broken Hearts nga Bebe Rexha, për ta çuar deri në fund punën e shqiptarëve të shkuar. Ashtu që sa kemi çupat tona që na nderuan.